shuma që se cili për këtyre... Vjojnë replikat mes Ministrit të Mirëqenje Sociale dhe Bashkisë të Tiranës për ndërtimin e një qëndrë e rinore në godinën e ishë dhomo së trektisë Tiranë. Velia i deklaroj se nuk do të priste si kërëtari i Bashkisë Basha 4 vjetë për të mbajdo premtimet që ka dhenë. Ministri tha se në godinën ku a i pretendon të ndërtoj një qëndrë për të rindë, ndodhet një klub striptizmi që nuk është i denjë për rindin shqiptare. Velia e Bashkinë se në këto 4 vjetë nuk kam bajdo rasinë nga premtimet. Nërko ka reaguar Bashkia e Tiranës që ka ngritur disa pyet drejtuar ministrit, Në deklaratën e saj bashkia kërkon llogari se pse i nuk u prishin banesat e qytetarëve të cilat qeveria u premtoi legalizim falas, ndërkohë që në krahun tjetër mbron ndërtesën e ministrit Veliaj me policinë e shtetit, edhe pse sipas bashkisë është ndortuar kundër ligjeve që kanë miratuar vetë majoranca. Bashkia e mbyll njoftimin duke thënë se ministri nuk mund të shpëtojë gjykimin e qytetarëve, që kanë kuptuar mashtrimin e tij dhe të qeverisë.